A i takuar me McGonagall i asi përgjigjet i Lirmeta. Kreu i partisë së Lirisë Lirmeta u shpreh sot pas daljes në publik të çështjes me McGonagall. Biznesmen dhe pronar mediash po dëshmojnë se u është bërë presion nga kryeministri për hetimet që po u bën Amerika. Duke folur në një konferencë për shtyp, ai tha se nuk është takuar asnjëherë me ish-zyrtarin e FBI. Meta, absolutisht që nuk jam takuar dhe nuk kam tentuar të takoj një person të tillë. Në Tiranë këto ditë po zbarten shumë të vërteta nga biznesmen dhe pronar mediash. Kemi të vërteta që me të kanë pasur mundësi të takohen dhe persona me background problematik. Bashkëpunëtorët e kryeministrit ton janë përpjekur ta kthejnë çështjen e nongratave në biznesin më të madh në Shqipëri pas trafikut të drogës. Disa fakte kanë dalë. Rama gjatë viteve që ka qenë në zyrë ka thirrur dhe u ka bërë presion për t'u vënë gjoba për mediat e tyre që të mos ishin kritike, duke u thënë se kanë probleme me SBA-t. Duke thënë se po hetohen dhe u thotë, e keni nga Amerika, është përpjekur që dhe persona që kanë ndihmuar të përdor përvizje të tilla për të ulur kërkesën e pritshmërive të tyre. Këto janë fakte që po dalin dhe do të dalin edhe më tej. Është detyrë e drejtësisë sonë që të bëj një hetim të thellë të gjitha ardhjeve të zotërisë në Tiranë, por edhe të Rosinit të gjitha kontaktet që kanë pasur këtu. Është shprehur Meta.